Një shqiptare do të shërbej për herë të parë si gjyqtare në gjyqatan civile të New Yorkut. Edith Shkreli u betua më të të djetor në një ceremoni ku morën pjesë drejtues të gjyqësorit të shtetit të New Yorkut, senator dhe ambasadori Kosovës në Shëba. Në ceremonin e shgjelluar si pas protokollit Amerikan për gjyqësori, nuk munguan dhe simbolet shqiptare. Sopranoja, dëshira kërliu, këndoj himnin shqiptar, ndërsa në sal nuk munguan flamuri Shqipriz dhe a i Kosovës. Edith Shkreli ka përfunduar në vitin 2011 studimet për avokatur në New York. Prej 8 vite, zhajo ka punuar në sistemin e drejtsis Amerikanë në Bronk, ndërsa si pjesë e angazhimit akademik, ajo është pjesë e stafit pedagogik në Universitetin e Drejtsis në New York. Veç në sistemin e drejtsis Amerikanë, Shkreli ës aktive në organizatat e komunitetit shqiptar që jeton në Shëba.